sonte mund të them se Ademi Ashari dhe familja Ashari, por edhe të gjithë të rënët, janë gurthje mel i shtetit tonë të lirë, pavarur e sovran, por edhe gjithë neve që punuam dhe kontribuam për këtë ditë që e gëzojmë sot. Zonja Tahiri, dua të shkëthehem në histori. Se e mban mend, pikërisht, ato ditë të Marsit që ishin edhe zjarri që ju vë Kosovës, por normalisht edhe ndezin i zjarë të mërënshëm në mesin e gjithë popullit të Kosovës. Si e kujtoni, duke pasur parasysh që keni qenë aktivisht, politikisht e lidhur me gjitha zhvillimet? Spari, sulmi parë në familjen Jashari ka ndodhë në janar 1998, atë mramje, në mëngjes unë me profesorë Aganin, kemi a shkuar pra tek në prekas të familje Jashari, në doli për para Shaban Shale, dikur ka qenë në LDK, pastaj e ka qenë komandanti, njeni prej komandantëve të UÇK-s. Unë hyra te gratë dhe te fëmijët, profesori shkoi te oda e burrave. Gjitha fëmijët të strukur, se nata kishte qenë shmerand. Ishin të friksuar? Tepër. Tepër. Por çka më dha zemër ishte se gratë veç kishin filluar përgatitjen për mëngjes që tregon të jeta vazhdon. Bisedova pak me ta, pas ta shkova në odën e burave, dhe aty për herë parë kam takuar edhe Ademi Jasharin. Ma parë nuk e kisha takuar... E takuat ju Ademi Jasharin? Po, e takova në odën e burave, ku ishte edhe i bashkë me profesorin ku shkuam. Dhe vazhdoj pro procesi për shkallëzimit të dhunës sërbe, e para u vra familja në Likoshan, ishtë duke në burat, është masakra e parë, kur unë mora me telefonat me njerë departamentin Amerikanë, se kam pas lidhje direkte, në atë koqë e i hotline, lidhja ime me qeverinë Amerikane. Për pak ditë në erdi kjo flake madhe, ku u vra komandanti legendar, por edhe gjithë familje. Pra, është dhimbje krenare, por dimenzioni i vrasjes zhdukje së një familje ishte shumë i rëndë në kuptimin e jo vetëm pikëllimit, por edhe ka mundur të na dekurajoj. Do shta këte e ka pas qëllime dhe pushtuesi sërbi, që me një tragedi apo masakër ka qëtë madhe, me na zëmbraps, por ne nuk u zëmbraps. Zonja Tahiri, e vazhduam dhe këtë ideja është që e dhatë një detaj, që po të isha i pavëmendshëm, do e liat mikte, po jam kokë këmbë në këtë bisedë, në këtë trujezë, për të dëgjuar rëfimin tuaj. Dhe nuk është që e kam dëgjuar, duke e pasur parasysh që nga villimi kam përcjellur aktivitetin tuaj politik, që keni takuar në një Ademi Jasharin. Për ertë par, e di që keni pasur një takim nga kjo bisedë, po nuk e di se qëfar është biseduar. Që kam banë mend nga kjo takim. Bisedën e ka u veç profesor Femi Agani. Me gjitha të, qëfar tha, sepse është legenda e cila gjithmonë mbetet në gjallë. E duke qenë legendë që mbetet gjallë, neve dëshirojmë që kushdo që e ka pasur mundësi ta ke takuar në njerë, të marim për shtybit, sepse është një histori që se cili dhe dëshironim të pakten ta kishim një kujtime të. Për mbajtja kryesore ka qenë që situata ishte bërë serioze para shpërthimit, ndërsa nuk ka pas shumë debat, do me thonë, profesori ka folë, ka folë, Ademi Jashari, konkluzioni ka qenë, do të vazhdojmë luftën. Kjo kështu ka qenë, nuk dua të marë primatin, kër e kemë me pas strategu në levizjes profesorë Aganin në takim. Ka që mund të dhe.